Rihanna duket se ka dashur të ndihet paksa britanike, teksa është shfaqur në skenën e Vi Festival në Staffordshire. Këngëtarja seksi ka shfrytzuar një veshje me ngjyrat e flamurit britanik për të zgjuar edhe mëtej dëshirën e fansave të këtij vendi. 23 vjeçaria ka nisur një tur që prej muaj qershor, duke shpalosur disa prej këngëve më të rëndësishme, mes të cilave edhe hitin S&M. Këngëtarja e cila ka shitur më shumë se 20 milion albume, ishte në formën e saj më të mirë në këtë koncert, dhe kjo nuk e kaluar pa u vënë re nga media vendase. Pak ditë më parë, Rihanna u shfaq në publik paksa e çuditshme, me një veshje shumë serioze dhe të shëmtuar për karakterin e saj teksa prezantoi parfumin e saj në Londër. 23 vjeçaria mbante veshur një pal pantallona deri te kyçi i këmbës, një bluzë me fije ngjyrë gurkali të çelët dhe këpucë të larta ngjyrë roz, të cilat e tregonin atë njësoj si protagonistja e filmit animuar Sally from Monsters. Nuk dihet se çka ndodhur me guston e Rihanës, por kjo është shumë e çuditshme për të. Dasma e Kim Kardashian dhe bashkëshorti të saj Chris Humphries ndoshta është ndër më të kushtueshmet të gjitha kohrave, por nuk do t'i kushtoj asnjë dollar çiftit. Burimet bën të ditur se 30 vjeçare si është dhënë shuma prej 50.000 dollarësh nga Town Night Club në Las Vegas për të zhvilluar festën në datën 23 korik. Ajo gjithashtu ka përfituar një shumë prej 1.5 milion dollarësh nga një revistë, e cila ka marrë të drejtën ekskluzive për fotot e martesës. Shumica prej gjërave të përdorura në dasmën e saj janë ofruar falas nga kompanitë, vetëm me kushtin që të deklarohen e të bëhet një lloj reklame në dasmë. Këtu përfshihet deri dhe torta që ka kushtuar 6.000 dollar, apo ftesat e dasmës që kushtuan 10.000 dollar. Unaza që ka bler bashkëshorti Kardashian është marrë me një çmim të ulët, ndonse vlera reale ishte 2 milion dollar. Në këtë formë janë përfituar edhe shumë të tjera financiare, që e kanë për dasmën me vlerë 10 milion dollar, krejt të pandjeshme për xhepin e Kardashian. Ceremonia martesore e çiftit më të përfolur të kronikave roz kohët e fundit ishte një ndër më përalloret, pas asaj të çiftit mbretëror të Cambridge, Kate dhe William. Aktori me famë botërore Johnny Depp ka frikë nga modelja Kate Moss. Ai druhet se ishte dashura e tij mund të zbuloj informacione konfidenciale nga lidhja e tyre në librin e saj të kujtimeve. Supermodelja britanike është duke punuar në realizimin e një libri të kujtimeve, ndaj edhe Depp është qetësuar, pasi ajo mund të zbuloj të gjitha çmendurit, përdorimin e drogës dhe argëtimet që ata kanë jetuar bashkë. Johnny ka punuar vërtet shumë për të mbuluar imazhin e djaloshit të keq, ndaj është qetësuar pasi Kate mund të shkruaj mbiveset e tij të çmendura. Për më tepër, ai ka frikë se fëmijët e tij do të lexojnë gjithçka për njeriu në egër që aktori ishte dikur. Johnny tashmë është një person familjar dhe partnerja e tij Vanessa do të inatosej së tepërmi nëse do të lexonte detajet e jetës së tij me Kate. Por nga ana e saj, modelja ende është e zemëruar rreth ndarjes me Johnin, dhe ajo padyshim që do ta shfrytëzojë librin për t'u hakmarr, ka thënë një burim i afërt me aktorin. Zonja e parë e Amerikës bëhet xheloze për Jennifer Hudson. Sipas burimeve të mirë informuar, ai talenti muzikor i spektaklit American Idol e ka nxehur shumë Michelle Obama. Në ditëlindjen e 50 të presidentit Obama, Hudson këndoi me një interpretim shumë seksi Happy Birthday në stilin Marilyn Monroe. Pikërisht ky moment duket se ka nxehur së tepërmi Michelle, e cila po e mbante nën kontroll veten në mënyrë të sforcuar. Tani duket se Hudson nuk do të shkel më në shtëpinë e bardhë, të paktën për aq kohë sa aty të jetë dora e Michelle. Në momentin e këngës për shëndetse, siç tregojnë të pranishmit, Baraku shndrrua në një djalë të ri që po kalonte një natë në një klub striptizi. Një avion luksoz personal për Donald Trump. Avioni i tipit Boeing 757 me vlerë 100 milion dollar tashmë është në pronësi dhe shërbim të biznesmenit të njohur amerikan Donald Trump. Trump e ka bler këtë avion nga bashkëthemeluesi i Microsoft Paul Allen. Të gjitha orendite e avionit 100 milion dollarësh, nga lavamani deri tek rripat e sigurimit, janë të përbëra me ar 24 karat. Dhoma e gjumit e Trump është e veshur në krem dhe me përbërje ari, ndërsa dhoma e ndenjes ka një televizor të sheshtë me përmasa të mëdha, i cili ka edhe një buton që menjëherë jep start filmave të tij të preferuar. Avioni ka një dhomë denjeje, një dhomë pritjeje, hapësirën e VIP-ave, dhomën e miqve si edhe dhomën dhe tualetin personal të biznesmenit. Motorët Rolls-Royce drejtojnë avionin, i cili mban 43 pasagerë.